Unë besoj që çdo parti në Kosovë, edhe në Luginë të Preshevës, janë islamista, se këtë janë të konfesionit islam, kështu që dikush e praktikon, dikush nuk e praktikon. Ajo është çështje personale, feja është çështje personale, në politikë nuk kemi dash kur ta përzim fen, sepse nuk është e mirë, kështu që akuzat e tilla, dëgjoj. Kur kemi ardhur në 2016 na kanë quajt provoçiçit. Pastaj filluan pro-Rus, pastaj filluan pro-Erdoganit, pastaj pro-Arab, pastaj islamista, ekstremista, tash nuk kemi mbet epitet pa marrë që nga vitit 2016 dhe në vitin 2022. Por realisht, realiteti o që kjoj, ne jemi shqiptar autokton të Luginës e Preshevës, jemi të besimit islam, kemi marrë një barë politike mbi vete që sa do që të kemi mundësi pak ka shumë, ta qojmë procesin për para, kjo është e gjitha.